Kultur, si pas disaburimeve të pakonfirmuara, mësot se albumi grupit të mirë njohur Kosovar, Hija jetës së shpeti do të dalë në shitje. Po nga këto burime thuhet se emri albumit është Back in the Game. Më tërë kë ka dollë albumi Hija jetës në shitje. Malo bëno, kushtë në data? Hija jetës më tërë! Ata që ka në canin nga ëndra në ëndër, shpresa dhe të vjenë. Ku kujtë farë albumi, më tërë! Më tërë, më ki përzi kreqët është, kushtë në data? Ure pere e në më tërë! Edhe anive albumin Back in Game, si Dr. Dre më tërë. Që ka dhe me thonë, bre? Back in Game, më tërë në gjuhën Shqipe dhe me thonë këthimin lëj. A ju basketbolista më tërë ata që ka jo? Far basketbolista? Jo, Back in Game, veç albumi thirët. Ata kënojnë, më tërë jam s'ki lidhje me muzikë, heqë. Na, no, është të da.